O zëtë si mduket kjo fjallë, do të thonë për tre vetë. Banor! Ose më mirë, finalista! Vlera totale që keni në dispozicion për të harxhuar për buxhetin javor është 28.000 lek treja. Pra nga 7.000 lek treja për kokë. Për 4 vjeta maksimum pra, jemi. Fund, 100%. 100% është. 4 vjet jena. Okay. Porositim edhe për 12. Në zarfin që morët tek Tirana Bank, gjeni listën e produkteve që mund të porositni, e cila duhet dorëzohet brenda një ore. Kaç. Kështu që Lea ti ha. Un po marr zarfin. Edhe pyetja ime është ku ma ke çuar hekurin? Zarfet nuk duhet të jenë më banor, duhet të jenë për shembull e lexon Luizi, duhet të jenë Dea e Fikristi. E lexon Luizi e Fikristi. E ke në toalet? Do ta kesh. Po ti e ke. Po, kuptoj, kuptoj. Shif atje te te punë. Kaç, haroj muhabeti. Do të ketë ngjente te veshja. Po lam lam. Çam ke bën me këtë mikrofon, do të thon, ma ven, ma ven, ma ven. Lam. Shti. Lam, shumë lam dhe. E, a ka mundësi ju lutem? Të dam, të dam. Të teknim. Da, e bajnë të mërën apo jashtë? U shë e? Në rrim jashtë, në mjë? Po, jashtë. A di se mirë e gejti ti, po se unë i buke djathë e kastrave. Po, hajë, dërë se kemi një kohë, se 5 gjëra do porosisim. Pa, që pra. Ndërkon ne që porosisim vetëm këto gjëra që hajnë vetjake, se s'do gatuaj asë kohë. Po, s'kemë, kallë gjëra që janë frigoriferë. S'ke ngrën asti? Ha? S'ke ngrën asti? Jo, më. Qa lej buke do? Këshu baget apo panine? Baget? Ose panine, lene, lene se e marrë da panine, e marrë direkt. Ose po pres...